O Giz, po ku ishe, o Giz? Po si ku isha në Kukës, o bush? O Giz, ke fillu të mashtru, o Giz. Po kur më ike n'Kukës ti, or ti? Kur ike n'Kukës ti, or ti? Ti ishe në London sot, sot O mjes, ma? gji, o kaz, a bo aeroporti i Kukësit shko prej Londër jo ore 40 minuta, o kaz, o gji. Ue, o Giz. Oxford, Londër, jo ore qys, O o Giz, kaz. më ka shku menja hiq, o or ti, unë kam për ta shit, kam për ta shit i shpi si kam në Kukës, or ti, 250.000 euro. Shtrejt shumë, o gji, se kush ta ble, se 250.000 marrë mes Tiranës, Po o gji. pse, o Giz, se je i ore gjysë larg Londonit, o Giz. Po, o, mirë funksionon, o gji. Jam mërzit shumë, o bush. Pse e mërzit, o Mërzit bush? shumë, o kaz, se s'po na funksionon mirë biznesi, o kaz, ne po im- si e ke të voglin njerë ti? Mirë, Se i kam marru me vogli, pyet. rritet, rritet, është mirë, me thonë drejtën e ti. Edhe i madhi mirë, është keq, me thonë drejtën, po nuk po prodhon sa duhet, a di? Kush, o bush? Kush? Qer burri vogli, O, luli, bush, i jam të madhi. pyet për shtëpi, o bush, vllajin e vogël, Aha, vllajin e madh, o o, bush. se Po ta tre, bë me një ashash, o bush.